E përlotur doli para medjeve për të shprehur revoltën e saj. Dënimi me burg prej 7 muajsh për personin që shkaktoi aksidentin ku humbi jetën ciklisti Arbër Shaqiri për bashkëshorten Kaltrina Zekolli Shaqiri nuk është i mjaftueshëm. Aja kërkon drejtësi dhe dënim më të lartë, pasi siç thot, ky dënim është minimal. Dhe në momentin më të rënd, kur vendimi u shpall dhe dhimbja më pushtoi sërish, gjykatësja Dragana Isakovska më ngriti zërin. Ngriti zërin ndaj një gruaje që kishte humbur gjithçka, vetëm sepse reagova njerëzisht. Atë çast nuk fola si profesioniste, por si nën dhe si bashkëshorte e thyer. Dola me një fjali që më doli nga shpirti. Uroj të mos e përjetoni kur një dhimbje të tillë. Sot jam para jush me duar të lidhura. Ligji nuk më jep të drejtë ankese, por prokuroria e ka dhe sot i drejtohem asaj publikisht. Kërkoj apel të vendimit, kërkoj dënim të drejtë. Zekolli Shaqiri vlerëson se procesi është zvarritur që 3 vite dhe tregon se tani ka filluar faza e parë. Kërkon nga prokuroria që të ankimojë vendimin, pasi siç thot, ajo vetë nuk ka të drejtë. Sipas detyrës zyrtare, unë mendoj që vendimi i gjykatës moti do duhet të ishte veç më i shqiptuar. Ndërsa ne ende jemi do të thotë në proces gjyqësor dhe tani presim nga prokuroria që të ngrej ankesë, domethënë për vendimin që ka sjellë gjykata themelore e shkallës së parë. Televizioni 21 dërgoi pyetje në prokurorinë themelore publike nëse do të merret parasysh kërkesa e lartpërmendur dhe do të ankohen për vendimin e gjykatës, por deri tani nuk kemi marrë përgjigje. Përndryshe, aksidenti tragjik ka ndodhur në nëntor 2022, ku një automjet e tipit Mazda me targa të Shkupit, i drejtuar nga një atoko 63 vjeçar, mori përpara grupin e ciklistëve dhe përpasoj ka ndruar jetë në vendin e ngjarjes ciklisti Arbër Shaqiri, ndërsa disa ciklistë të tjerë mbeten të plagosur.